që Rama hoqë fare. Jo, një sekund, nuk e ka hequr fare, sepse un jam në kontakt përditshëm me bizneset. Shpesh herë në pranim live të medias. Dhe mjafton dalim sonte tani te biznesi vogël që është hapur këtu në këtë rrugë, dhe ta pyesësh, paguan ti zero tax? Dhe ai do të thotë, jo. Sa të shkojnë taksat vjetore? Taksat shkojnë, nuk na vrasin taksat, ende un taksa në shtet më është hequr, më zeruar. Dhe ta pyesësh, paguan ti zero tax? Taksa në shtet është hequr, më zeruar. Dhe ai do të thotë, jo.